Pra, rëzikit e sajna janë shumë të lidhën me rëzikun e mbidozës, e aty për aty, ose kolapsit, për arsy se është një lloj droge e cila dehidron personin, pra, edhe personin nuk e vrejnë që është i jetur. Viteve të fundit, pra mana ekstazi, s'ka amfetamin, e cila krijon bashmëri. E ma përpara nuk ka qenë në zakonshme që mana ekstazi të ketë amfetamin, mi po tashti ka amfetamin. Kështu që këtë rast mundet më shkaktu mërshmeria nga amfetamina. Pra, shkakton raskapitje, mëlisje, e shikim të turbuluar, e shumë gjona tjera, edhe pas pushimit që mund të gjatë edhe një ditë pa ndërprerje, pra jesin efektet e saj. Vitet e të fundit në vendin tonë është shpeshtu marja e drogave të ndryshme. Njona prej drogave të cilat të rinja jonë janë të e marë dhe të eksperimentu me to është ekstazia. E onë, këmë dashë me arë, sot me bisedu me Zotin Safet Blakaj edhe më informu ma shumë rrëth ekstazis se qka është ajo, sa përdoret edhe cilat janë efektet ose rëzicet e sajna. Hajde shkojna dhe bisedojna bashkë me to. A më në shumë të regu pak ma shumë më informu rrëth ekstazis, drogës që tash ka fillu me u përhapë me të madhe në vend. Përveç drogave të tjera të cilat janë prezente. Dhe me thonë, njëna ndërto është dhe ekstazia. Qka më në shumë të regu për ta? Po më nërë jem shumë i kjartë edhe i thjeshtë. Pra ekstazia është një drogë cila është, le them, kogja misteriose. Pra arsyse, ndër vite, po thuaj se se cilin vit ndryshon formën kimike edhe bëhet më atraktive, edhe kjo ka ndodhur me dekada. Pra, nëse krahasojmë një ekstazit të sotit me një ekstazit para 20 viteve, nuk ngjasojnë shumë. Po, të profilet e njerëzve, kjo nuk i dallon shumë, po si dhe që tjetë po, mund t'jene posaqërisht tek njerëzit që merren me aktivitetet edhe të kulturës, muzikës, jo vetëm krijues të muzikës, po dhe ata që e përcjellin e kështu me radhë, pra do të thonë ata e nxisin më tepër përdorimin e kësaj droge. Mas sa përdorimesh, për shembull, drogat zakonisht ndohen që krijojnë varësi. Janë disa që krijojnë varësi më në hershme, po. Te ekstazia vjen varësia më një herë apo pas disa muajsh përdorim sa? Po, disa janë shumë më të shpejta. Në këtë rast është heroina që është një ndër më të shpejtat. Metamfetamina, kokaina më vonë, tjetra dhe ekstazia është që ma me vështërsi e krijon vashmëri. Më starojmë se kove të funit, viteve të funit, pra mana ekstazi s'ka amfetamin, e cila krijon vashmëri. Ma përpara nuk ka qenë në zakonshme që mana ekstazi të ketë amfetamin, mi po tashti ka amfetamin. Kështu që këtë rast mundet më shkaktu vashmëria nga amfetamina. Pra nuk është vetëm një substancë mana ekstazi. Është ka amfetamin, që është diçka e gjajshme me kokainën për disa efekte, por është shumë e lirë. Ka mrena MDMA, që është substanca kryesore, edhe ka ka erë që ishtoj substanca tjera që japin halucinacion. Pra, për sa ko, mora të qumbi personit, nuk është e zakonshme që përgjithë me përdorë pa ndërprej ekstasin. Shumë e rallë të persona që për çdo ditë duhet me përdorë ekstazin. Ndodhë që kalojnë të druga tjera, po që për çdo ditë me mujë tëra të përdorët ekstazin nuk është të zakonshme. E a ka na efekt për shumë nëse sot e përdorë, ditën e nesërme, ti përvej, a je i këthjel? Jo. Nuk i. Pra, është ka këton raskapitje, mëlisje, e shikim të turbuluar, e shumë gjona tjera, edhe pas pushimit që mund të gjatë edhe një ditë pa ndërprerje, pra jesin efektet e saj. Është më e lirë se kokaina pezon, është e ngjashme me amfetaminën, në cila është e lirë, për shembull këtu gjendet dikon 15-20 euro per gram, dikon rreth 20 euro per gram,
Që dhe më thonë edhe ekstazia është me sadim këtu të na është dikun rrëth 15 euro dhe për tabletë. Dhe më thonë ekstazia merë në formë të tablete, po. A ka në formë tjetër që e merë ekstazia? Me dhe me aja që është përbërë, si saj në është formë flurit. Me hunë? Po, aje mundet më përdojnë me hunë, mundet më përbi, mundet më përzi, mundet... A ka shumë të ri në Prishtinë edhe në Kosovë, sa ke mujtë me vreqë? Dikun për afërsisht prej... dikun prej 2850 diçka që janë të regjistruar në databazën tonë, pra ka lënë 20% e atyne që kanë spakur njëherë kanë përvu ekstazi. Pra është drogë eksperimentuese, eksperimentojnë me to të shumëtit. E provar njëherë nuk i do këtë interesant, diku i do këtë vazhdojnë ditë javën tjetër, dikur e ndërprejnë, vazhdojnë me tjera droga, kështu më rrallë. A është ngritë vedisimi tribe, përshamë me ardhë, me u trajtu, këto në qendrën e juj? Po, për të zonë të ata që kanë probleme me rojnë, ata e kanë dhe mëzdashme, sepse e kanë problemin të e për të madhë. Nërso kanë fillu të ashtë ata të cilët ju ka shkaktu problem kokaina, janë të rijë, nuk e zitojnë më ardhë. Sa zgjatë për shumë trajtimi për një person? Shumë individuale. Cilë është i varë? Shumë individuale, dhe më thëmë varë për kapacitetit e strukturës mentalit, psikologjike, dikujna, vullnetit, sa ka qërgullime tjera, sepse dikun 18% tynë kanë edhe qërgullime tjera me mendore, ose qëfar janë për shumë qërgullime të ongë dhe depresionit, e kështu më rrathë. Nëse nuk janë, nëse janë në stabil në statusin mendor, atëre është ma e letë. Kur shpërthejnë ato simptome, atëre duhet më morë me ato simptome, ma vonë më morë me. Për krejt ata që e përdorin, edhe, ose që dojnë me përdor, ose e kanë përdor edhe, po kanë që e falo me eksperimentu me ta. Qëfar këshillet të ja këshillon? Për mi është mongë rëziqeve. Nuk duhet asë njerë me përzi me droga tjera, asë njëherë me alkohol. Nëse dojnë me eksperimentu. Këtu të na nuk ka programe tila, në përëndim ka programe tila të cilët e analizojnë, para se më i në klab, me po që ka mërana, para sy sa to thashtë ndryshojnë substancat me nësare, ndryshojnë shumë shpesh. Produse ndryshën, zezën, që i pojnë ndryshojnë shumë shpesh, nuk e dim që ka. Pra, du të me di që ka është ka përdorë. E ka emrin e kësazi, për mërana ka kredi që ka tjetër.